Ulet çmimi i pronës e pozicionuar në Llixhat e Elbasanit. Nga 100.000 euro, çmimi ulet në 90.000 euro. Kjo pronë objekt ndërtim trekatësh, ku kati i parë është ambient biznesi dhe dy katet e tjera janë njësi banimi, do të shitet me çmimin okazion 100.000 euro. Kjo pronë ndodhet në fshatin Tregan, në Llixhat e Elbasanit, e njohur për vetitë kurative të ujërave termale dhe turizmin shëndetësor. Objekti disponon në total 461 metër katror sipërfaqe ndërtimi. Është objekt ndërtimi i ri dhe organizohet nga kati përdhes, i cili ka sipërfaqe 172 metra katror dhe është njësi socialo-ekonomike. Kati i parë, i cili është njësi banimi, ndërtim karabina, me sipërfaqe 130 metra katror, në të cilin nevojiten punime të përgjithshme. Dhe kati i dytë është ambient banimi, ka sipërfaqe 160 metra katror, është i rregulluar dhe investuar, i kompletuar totalisht, shtëpi shumë e mirë dhe komode. Opsion shumë i mirë investimi.